Fëmijët me sindromën Down, si kushdo, kanë nevoja themelore për të ushqyer, për të fjetur, për të edukuar dhe strehuar, dhe veçanërisht për të mos u ndjerë të diskriminuar, por të barabart në familje, në punë dhe kudo. Por sigurisht që njerëzit me sindromën Down kanë nevojë edhe për ndihmë shtesë, që të përmbushin nevojat e veçanta që ata kanë. Për këtë, Fondacioni Down Syndrome Albania inauguroi sot mjediset e reja të qendrës së shërbimeve ProPak. Themeluesja Emanuela Zaimi, në prezencën e fëmijëve me sindromën Down, prindërve, por edhe të OSBE-s, e konsideron realizimin e kësaj iniciative një mundësi më shumë për 100 fëmijë me aftësi të kufizuara. Është fakt një ditë shumë e lumtur, sepse kjo është një arritje e madhe. Kemi tashmë një qendër shërbimesh që kemi titulluar ProPak, është atashuar me Fondacionin Down Syndrome Albania, për shërben për gjithë personat me aftësi të kufizuara. Do ketë një kapacitet vetëm me shërbimet në qendër 100 fëmijë apo adoleshentë me aftësi të kufizuara, përpos shërbimeve tjera që ne ofrojmë, edhe shërbime ndërhyrjes së hershme në shtëpi. Uroj që brenda një viti, dy vitesh të ketë filluar dhe shteti që të mbështesi qendrat e shërbimeve ose të zgjedhë pagesa më të larta për prindrit. Disa nga shërbimet që mundsohen fëmijëve në këto ambiente janë terapi në grup, individuale, terapi fizike, terapi arti, muzikë apo edhe kursi shkrimit dhe leximit. Inclusion and no discrimination. Gjithëpërfshirje dhe mos diskriminim. Në rast se ne do t'i përdorim të dyja këto parime duke përdorur peshën ton politike, por edhe asistencën ton financiare në mënyrën më të mirë të mundshme, atëherë ne do të kemi bërë punën ton mirë, duke u dhënë ndihmën më të mirë të mundshme. Ambientet e fondacionit janë shumë i imitime, se duhet finë edhe fëmijët me regjistruar në këto fonde, se pos fillohen, edhe themë më mirë finë fëmijët ta përjetojnë fetë. Ndërsa për realizimin e këtyre objektivave, ajo na rrëfen se e ka ndihmuar edhe më shumë eksperjenca e saj personale, si prindi një fëmije me sindromën Down. Normalisht, sepse kjo ka nisur prej një historie personale, prej fakti që unë jam prindi një fëmije me aftësi të kufizuara. Më ka bërë të fortë sigurisht, po tashmë është bërë edhe pavarësisht djalit, kjo është bërë një pasion, një përditshmëri, është diçka që dhe unë kam gjetë vetën time, jam vlerësuar dhe këto janë gjëra motivuese që të bëjnë të punosh edhe më fort. Qendra e shërbimit ProPak ndodhet në rrugën Hajreddin Kumbaro.